Mirëmëngjes, përshëndetje. Po, më shogondi, përshëndetje, mirë dita e. Të kemi një. Në përgjithësi mirë të gjitha. A jemi quë herë? Po, jemi quë herë. Se... Në përgjithësi mirë të gjitha këto që më thatë, ju mirë? Po, unë do të fishë e kanë, mo e knasi, unë me kanë veçanti mirë me të në këtë që, po duhet përgjithësi e mërë mua. Ok, dakord. Më thua e po, dhere. Mirë. Po, këtë. Se, po. Ani, jo, shiko, jo gjithmonë, jo gjithmonë bëhet në i batute, në i humorë, kështu që, jo gjithmonë, se së është lajt motiv që okay, të ngacmojmë njëri tjetrin. Të gjoj, seriosisht. A s'ka po. Fillimisht dosha me mbështet një telefon më së më përpara që ngriti problemin e automjeteve të po, prishuna. Po. Është më dëmon problem, moshta me që e kam edhe unë, si më thanë, e kupton? Mm-hmm. Automjetet dikur konsumohen prishin, nuk kemi gjendje me riparues, më kanë mi bë për qarkullim, met një aty, është edhe te ato opër pjesë të këto exact, po, valezat, po. Ose për skrat, edhe e kam provu edhe unë, bëdham, kam shku të këta drejtëri Shkodrës, pa ka një 4-5 vjetë në është, po, po. Edhe pa dorë një tip amnistijet, po qujmë, mm-hmm. për mjetët të ilan datë prodhimit, të automjetin të nuk e kapte, ajo nuk në gjunën, nuk pa që registrunin, pra dërdova në ato targa e lanë qërkullimit, po, nuk ma që registruen, nuk e... Tanej, edhe unë është problem, edhe unë është problem të malë. Do ishme thonë që është e nevoj, ishme prap një loja. Do të trajtojmë, bësë do të trajtojmë po? Edhe ne si qështje. Po, tjetër? Ashtë, kurse për temen, për zodin, me thonë, dhe edhe në do të kishim prit, unë mami, me thonë, do të kisha prit shumë o burëdhët, për... Rrallisht, unë nuk presa si një. Mm-hmm. Prej majorantës. Prej opozitës me të ndetin pres shumë, vazhdojnë me denoncimet e aferave korruptive, të vjedhjeve, të vjedhjeve trojeve në për plajë, gjithë kasë, më në këtën. Mm-hmm. Edhe tjena sa më bërë, si me thonë, që... Vitë shumë shkurtimisht, këto ishë dhe dy pyes, po e... Vitë zgjedhor, pra, qëfar duhet bërë? Qëfar duhet bëjë opozita juaj? Apo këtë që thatë? Opozita juaj... Po, këtë që thashë, ma, në vazhdu denoncimet, ma sanë në... Këmilet, në e mërë dveshtë, nuk e mori dhe okay. Të votojnë ose të shesin votën për një të shmi. Dakord. Por unë presë më hënë me vazhdu dhe denoncimi, do të se ka ligu dhe tash, adhe tjetëra, është e rëndësishme si masmejet, bashkunin me një tjetërin, o të bashkohen bashko me koalicione para zgjedhore, mas zgjedhore, në nërë që mos në shkojnë as një vot bashkë, adhe të hekim të komunistat prej pushtetit, se na morën shpirtin. Me u bashku gjithmonë, me Bashën, me Alibeajin, me kështu, nuk ke problem, ose i fton gjithë që të bashkohen, në mendimin tuaj. Si? I fton që gjithë bashkohen në mendimin tuaj, me Bashën, me Alibeajin, me të tjera, LSHK, PDK, që në gjithë. Titan. E kuptoj, okej. Titan Bashka, dhe të zgjedhin një kandidat për kryeministër, a me votim, a gjithësi... Le të kemë debate e gjanë sa të bënë, këmë të dërëmi një që debate e ashtë i mirë, e të dërëmi një kandidat për kryeministër. Po kush, si pasjush, kush duhet të jetë këj kandidati, përse, bëse e ke një mendim, një figur, një, e fundit shkurti mirë se, ja, O në kanë... Po? Kanë një, më kalëzaj ty. E ke një mërë, po nuk më kalëzon mua. Të më thatë? Ja, nuk të kalëzoj. Ok, më po. Unë nuk të them që të më kalëzosh mua për vete, më. Ja u kalëzon atyre që të dëgjojnë edhe të njojnë edhe si personaj televiziv, tashmë, jo për mua. Në më duke më kalëzuar mua, ja u të kalëzon edhe atyre, po që... Si në telefon, usë asë atyre s'kam që me jo kalëzoj. Ok, mirë. Se atyre që i kam të minë, të më hanë atyre
Atyre jo, propozoj, ja u propozon edhe jo publikisht atyre. Okej, okay, faleminderit. Faleminderit për telefonat.